Kryeministri Çek, Peter Neca, së do të parëqe sot origjin e ti pas arestimit të disa zyrtarve të lartë me akuzat për korupcion. Do të parëqes dorëheqjen si kryeministër, duhet theksoj se jam i vetëdijshëm për përgjegjësinë time politike dhe do të përballoj pasojat e saj, tha Neças. Ai është përfshirë në një skandal korrupsioni dhe spionazhi që përfshin ndihmësen e tij të afërt, drejtuese e kabinetit të kryeministrisë, Jana Nagiova, e cila shihet si bashkëpunëtore ngushtë e Neçasit. Neças njoftoi këtë vendim pas takimit me bordin e partisë, Partia Demokratike Qytetare, që ai përfaqëson. Kryeministri tha se koalicioni do të përpiqet të formojë një qeveri të re, të udhëhequr nga një eksponent i partisë së tij, ODS-s, për qeverisur deri në zgjedhjet e planifikuara për muajin qershor të vitit 2014. Neçasi, edhe pse ka mohuar çdo përfshirje të tij në këtë skandal korruptiv, ka marrë përsipër të gjithë përgjegjësinë politike të situatës dhe ka thënë se do të largohet edhe nga drejtimi i partisë.